në proces në bashkimit të Partisë Demokratike, Partia Demokratike është treguar konsekuente në atë që ka shpallur. Ne shpallëm bashkimin në diversitet, sepse nuk mund të mohohet që për shkak të zhvillimeve dramatike brenda Partisë Demokratike, grupit deputetëve, po edhe në antarësi në një shkallë më të vogël, por grupit deputetëve, u përvijuan qëndrime të ndryshme. Bashkimi i deputetëve dhe grupit parlamentar ishte vendimtar për forcën tonë politike që të shkojë drejt 11 majit si forcë drejt fitores. Me qenë se po më pyet me emër konkret, përveç Tauland Balls, të garantoj që ai njeri nuk ka njeri tjetër me vete. Nuk ka. As njeri. Naj, demokrat, mbështesni kandidaturat e Partisë Demokratike se mbështesni fitoren. Që të gjitha ata të cilët ushtrojnë veprimtarinë në shkeljet ligjeve të vendit, do bëhet një audit dhe audit shumë i fortë. Patronazhistët duhet ta kenë të qartë se krimi elektoral do të jetë krimi më i ndëshkuar. Prandaj, t'i qëndrojnë ligjit, të zbatojnë ligjin, të mos bëhen pjesë e krimit të madh kushtetues me të cilin kërkojnë të shtrojnë zgjedhjet në farsë elektorale.